Më pa kostan si blerët dhe blerët se kisha lënë. S'ma falë kë zati. U gëzova bëllë për shatësikë. E tha jo qikë si u bo me mbytë mu, du le shkojnë Gjermëni. Më ngoj bëllë. Qështu qemë ka marë gjumi me kryen masinë, qështu qemë. E kom pas një pasyre, dvjerë një bashkë, paraftyre. Me e këshyre, kur të mërë gjumi, a më ka njëke, e kom pas ma e me lijët, sa të desha katonit. Me dita mësë më ka hje, ka shë a bo. E kom pa një shetë ku që më kishë fa bo në balë që to, pejdore. Jëm të utë pej veti, shkam pas ka gjithë, kështu s'kesh që shto shkam pas ka gjithë. Kur hajshim bukë, mas darke, pa marë e me këshyre një liber thmive me jam marë që se kisha temen. Me jam marë thmive një liber thmive të shkollës. E me këshirë, lënë, nuk e kam, nuk më rrëke. Së tisha me në e shka me thonë. Gëzim hidhërim, vuajtje sakrificë, por edhe vullnet për të mos u dorëzuar asnjëherë. Jetë t'il e ka karakterizuar Gjev Hadërgjonaj, 86 vjeçaren që jeton në fshatin Slup të Deçanit. Duke gëzuar shëndet të plot për kundër sfidave të panumërta, sot ka jetën e përmbushur si nën e 5 fëmijeve dhe dhjetra nipërve e mbesave, ndonë se vajza jeton në mërgim. Jëmë bje i snisit e ta hersilve t'i snisit. E jëmë martu në Slup të Hadërgjant. 5.000 i kom, 4 djeme një shikë. Një shikë e kom lypë gjithë qyshë, më pakostan si blerët dhe blerët se kisha lënë, s'ma falë kë zati. U gëzova bëllë për shatësikë, e tha jo qikë si u bo me mbytë mu, du le shkojnë Gjermëni, më ngoj bëllë. E kom djalin me gru, e kom pas me 3.000 si më kanë, kom jetu qyshë mas mirë me ta, kom jetu shumë mirë me ta. Por ditët e pleqëris po i plotëson duke lexua librin që gjithmona adhuroj, dhe si që thot ajo, veç hajrin ja posh. Libri për mu është gjithshka, është cukur me kuvend, me ty si për më shkojnë fjallët, që është me librin, edhe me ty si më më kalzu diçka shka është interesant, me ta marë me t'ingullë sytë e vesh që ka pëthu me t'niku. Ishte 8 vjeqe ku nisi të lexoj çdo gjë që i dilte përpara, qoftë gazeta apo libra të shkollave, edhe pse duhej të kujdesej dhe të ishte një grua e shtëpisë për familjen. Për 25 vjetë deri sot që kam dalë. A di pse ma fort tani masi jam martu, kom pas shumë fëmijë, i kom pas 5 fëmijë, atëherë janë kon ka pas shumë punë, o dasht bukën me maru vetë, nuk e bleshim, o dasht me mirë narë, me shku me marë pe jare, me korë, me blu, me shumë punë ka pas, po vish kun del ke pak kohë, po kom kepen masinë se mu dashin parët, i kisha 5 fëmijë, vishin parët, u dash kemi shkollu, me i vesh, me i matë, me i paparës bëjke. Që të siguroj të ardhurat të mjaftueshme, filloj të punoj veshje tradicionale dhe mbi 30 vite të saj, i akushtoj rroba qepsis. 30 vjetë. 30 vjetë kom punu edhe, ha, si m'hupi fjala, edhe për qëta, nuk e kom harru shkrimin hish, se mu ka dasht, mu bëjt kërëni në vitrinë. I bishin me e qonë, ta shashtu gjithë kur të vetat. Mi a shkru emnin e ku janë është për kur e ka, sa ka pazarin. Qështu qemë ka marë gjumi me kryen masinë, qështu qemë. E kom pas një pasyre, dvjernin bashkë, paraftyre. Me këshyre, kur të mërë gjumë, a më ka njëke, e kom pas ma e me lijët, sa të desha katonit. Me dita mësë më ka hje, ka shë a bo. E kom pa një shetë ku që më kishë fa bo në balë, që to, pejdore. Jëmë të utë pej veti, shkam pas ka gjithë, kështu s'kesh që shto shkam pas ka gjithë. Dikur më ka kujtu në lijëdhje më shka, se më ra me flejtën kërvet, kishë rejtë gjumë
kur ti shar dhe zoja me lypsen, pa maru. Kur se kom rejt, kon mi thun, ta maruje mës një maru, me ishke puna, kur, ka gjune ashtu, edhe orë për shtërsi. Ndonë se shpirti shumë shpesh, indjen të lodhje, askënd asnjëherë në jetë nuk e ka refuzuar për punë, madje kur ka pasur mundësi, çdo kujt i ka ndihmuar. Kur kuj nuk i kon thonë kur ma ka kajt dertin, vallaj miki nuk mi lanë paret, qi ka bo marak mi apunu ti, pa duhet nga pe vetit mi pagu paret, miki nuk i lanë, s'na i lanë miki, i kem pe vetit. Sa mund është me pagu, i kom thonë të nëjës, te sa mund është, kur se kom lup hakin këjtë. Sa mund është, vallaj, dhe që ka është qështë që kom lënë. Kur nuk e kom shty, më thonë është që ka është nuk e ki. Kur kanë pas, ka shumë, atër kanë vesh ka tonit. Shumë, sa ne i bënë ma lirë se gjithë kush. Se kom ditë që shëmë do këtë mu, burit tam, djem vetëmi, me ju lypë shumë. Qëshëm do këtë, e kom matë. Në kohën që gjente, Gjeva ledzonte dhe ajo të regon qysh në atë kohë para më shumë se 50 viteve ledzonte për situatën politike. Kur hajshim bukë, mas darke, pa marë e me këshirë një liber thmive me jam marë që se kisha temen, me jam marë thmive një liber thmive të shkollës, e me këshirë, lënë, nuk e kam, nuk më rreke. S'tisha me nga e shka me thonë. S'kisha dhe më ka të mija, s'dishin me, s'kishin pun të mija, dertet të mija. Burri jam si interesë, ke, bile nuk e ka ditë kush atër që ka Haga, as Brukseli, kur s'ka ditë kush. Gjithë ku i thëj, ke gruja jam e ka më shku në Hagë. O kam sënë që ka më shku në Hagë. Gruja jeme ka më shku në Bruxelles, dishim që ka Bruxelles. Pësa dhe kuj ka thonë që ka ditë që ka Bruxelles, jasë Haga. Që të ardullë në dritë Bruxelles, Haga, së kohish. Duke mos ndalur asnjëherë leximin, 86 vjeçaria zotron një numër mjaft të madh të librave të cilat i ruan me fanatizëm dhe gjithçka që mëson prej tyre për të ka vlerë. Loke e kanë përmbajtjen bashkë gjithshka. E kanë përmbajtjen një herë qysh ka shku puna për para dhe besa dhe qysh o ka shka tash. Qatë përmbajtje kanë. Po plus e kështu me këshyrë personaj, emen për emen, edhe ashtu bënë në fillimi, adi fillimi i vakis. E me një gotë 3 ditë shkonë për një. Po marë parasysh, ku kom marë, e kom rrujtë, e kom rrujtë. Ta në herët jem konë ma, pe libre njeri mësën gjithshka mësën, nuk ma shtrohesh në fjallë të kota kur, në punë të kota kur, se të mësën libra se, ku shumë ma shtru, ja ka qitë kesh, ka lëzën edhe aty shkrunë se ja ka qitë kesh, ku shumë ma shtru. Kush nuk kom ma shtru, ka lëzën se, është ku rrush drejt, kam rrit dikon. Po, me njësme në gjejas nuk moj, se si janë ato libra, janë konë të shkollës, këtu të fillores, janë konë gjimnazit dëshanit, janë konë të mive të mitë, para luftës, janë konë të mive të familjës të eme të ishnishit, si imi shku në shkollë të bashkë me ta, nuk i ledzoj që një mërësha unë, mi këshyre. Qëto lektyrat jam mërshë, ato të mësimit e kisha temen. Shpeshere përqeshur për leximin, sepse punët e shtëpis të kryën në fëmirinë e saj, kanë qenë më të rëndësishme. Kohën e lirë, në liber e kom shfrytzu. Kohën e lirë, si kom ditë vetën për të lirë, në liber e kom shfrytzu. Së kom këshurë mu marë me ku gjotë tjetër, kështu mishtimat karka. E kom marë librën, kretë mi ka goju matë që tu për gjithë shka sa kom pasën dorë. Kom jekë dorë për gjithë shkafit se kom pasën dorë. Kur e kom shu, jo marë me të seme tjera. E më ka e më sheshin edhe më bërtit shin bëllë, që bëne qështu, që lëshoj dhatë, që shkonit e dhatë, ajo tjetra shoqja jeme, nuk e majke librën, si shfot marak, unë e pa.
Qua jo ka të pret, më shku mjau qel derën dhe në. Unë e qe derën më shef, sa libër më së më shku i kush. Pa pa qe. So da shkemi më shef, se kish thmi tjerë mas nesh, a me t'i gjithë t'i bëshin shpon, dhe se si kishin dvetat. Një dëshire paralizuar për gjithë jetën ka qenë shkolla që nuk pati mundësi të shkoj asnjë ditë të vetme, sepse është sigur që do të kishte arritur shumë. Më kesh me thonë, vish me më palion mu shkollu, nashta kur Kosova s'kish pas me pas tjetër ko mu kryetar, se kur me hile ja, se pa matë për veti, a muna unë me bajt që ta si pja qes poplit, kur s'ja kisha qitë. Edhe mu shka nuk bahat nuk qes qes as veti, po shka qes qes vetit, as ty kur, kur. O me matë me pare, nuk ta qes shka nuk qes qes veti. E njerëzi duen më konë qasish, e librat më sanë qashto, nuk më sanë mu bo, më e vish për veti, tjetër me lo ma shfinë. Me gjithat, sakrificat e bëra thot se nuk i kanë humbur, sepse sot respektohet nga të gjithë. Ka i herë, kur vinë djemë të bohen tonë, qohë një ma herët, kom shef më majtë me ta, se di si nuk rrinë ta një herët. Një rruhë një balë, rruhë bile rejat kom shef më i rrujt pak ma shumë, se i rrujt djemët edhe se kom rrujt qikën. Rejat i rrujnë pak ma fartë, se si kom rritë uni, kam marrë gashme, s'kom bo muni për to. Rejnë duhet me rrujtë pak ma shumë, edhe reja duhet me pasë respekt ndaj qasaj familje, duhet me pasë respekt. Për ndryshe, Gjev Hadërgjonaj është nëna e komandantit Fadil Hadërgjonaj, ndaj edhe lufta e fundit në Kosovë ishte një sfidë e paharuar e jetës për 86 vjeçaren. Ushtria janë konë prapashan. Që ata ushtarë si janë konë, ushtarë të vërtet, e ushtarë të shkollumë që atë janë prapashan janë konë, djali jam e ku me ta. O, kur kërësitëshin granatat, pej njerët mi, pej malit, shpatit, e ishish aty dhe rishan balkon së më rikës, më leke kërveti ratë. E shisha ato dverë dhe atë kushe të flytëru, të isha përshkojnë për shprazën të djali jam, të ushtarë që atë. Nuk e kom pas shpirtin hish, misha mim ka naj shpirti, së të kom pas në kryu. Njona jeme, më të kje kom pas njonin, pëse po më zhditë është ti ma shumë se tonë. Ka këtu shumë si jënë tikun e rrinë të nja. E së më zhitën, kishin, folin, shkojnë lërgë që ti ku shëtitin, ti as shkokun, as kish, as fol, as tatë ku gjo, as pjetë ku gjo, shka ki. Jitë një në jote të vlazni tu, më tha një tri herë. Ti kur nuk mujta mu me bajtë, thash një në të he, thash du balë, për që tu nishë, më shmë koti ma prish vendin. Nuk e kom pa kur e kun koshare, se atje kur e kun e kom pa për ditë më ka ardhë aty, se më ka ardhë me kërë e kom pa, pe ka sarë në vikë aty, më kishë mu, i kishë dajtë vikë. Kur e ardhë kon koshare, si u bo lufte e madhë, s'ko mujtë me pa, isha, jë më kon Zvicër. E kur falësha në telefon, i thësha, thiri vlasnit tu në njerë, më thë ki kon vlasnit me veti, kon e ki me veti, ushtarë që ish me ta, që ta i kon vlasnit të këtë tjetër kosë se kon, që ta janë, dhe ka pështu, janë me mu. Dhe këtëri mas luftës të kon pata një mu, vish, me folë në telefon për gjithë ditë, për gjithë, për dhe këta tjerët kanë njën të kësë, se maj mandë kur kanë folë me familje dhe. E nuk përbojnë të kësi ti, për shka din ti shka bojnë ato njënë ata aty në ti e din për njënë tonë, ata e din për njënë atë veta, që të kush vish për dvetën e din. Duke ju uruar shëndetin, shpreson që deri në frymin e fundit të jetë fort dhe që librin të vazhdoj të ketë mikun më të mirë të pleqërisë.